Veshi viti ndryshimit, ka thënë zoti Meta, si dhe pse do të jetë një vit ndryshimi 2023? Vetëm për shkak të një procesi elektoral të zgjedhjeve të 14 majit apo presim diçka më shumë nga opozita? Jo, në fakt, gjithë diskursi që bëjmë është çështja e opozitës. Opozita është shumë e qartë. Opozita është e vërtetë. Opozita është duke dhënë edhe alternativën që vetë si presidenti Meta ashtu edhe Partia Demokratike kanë dalë me propozime të cilat kthejnë funksionimin e institucioneve demokratike në Shqipëri. Kemi çështjen e pluralizmit ose të demokracisë direkte. Kemi thënë që gjitha abuzimet që janë bërë me fondet e popullit shqiptar do të vi dita që do shkojnë para drejtësisë dhe do t'i kthejnë këtij populli. Dhe ne mendojmë që ka rritur një fazë që jo faza kritike, por faza e tej kopjes dhe njerëzit të pashpresë po kërkojnë për një alternativë. Ne po përpiqemi, kemi qenë në të gjitha momentet shumë transparent dhe direkt me popullin dhe ne mendojmë që ky popull në këto momente kritike për të ardhmen e Shqipërisë do reflektojë. Nga ana tjetër, pse kemi këtë besim? Ne kemi besim sepse nuk mund të shkojmë më tej shumë. Ka ky regjim ka kapur gjithë shtetin shqiptar. Ne po shikojmë se çfarë bëhet në politikë, si kompromentohen jo vetëm Mirë, po pse çfarë do të ndryshojë? Çfarë do të sjellë si ndryshim 2023-shi? 2023-shi do të sjellë atë që nuk kanë sjellë gjithë vitet e tjera. Ne po durojmë një regjim për 10 vjet që nuk prodhon asnjë gjë. Prodhon vetëm ego dhe lavdin e një personi i cili dashuron veten e tij. Kjo është që ne presim që ky popull do arrijë të reflektojë dhe reflektimi është me votën e tij. Duke patur një votë që gjithë populli shqiptar, pavarësisht nga presionet që i bëhen administratës, nga presionet nga patronazhistët, nga presionet me projektet, siç është projekti i fundit i paraqitur i aktivistit, për të kontrolluar dhe bërë presion njerëzve të lirë për të vendosur për të ardhmen e tyre, to janë mënyra të papranueshme, është jo vetëm shkelje e drejtave njeriu, po është një shkelje dhe përdhosje e të ardhmes demokratike që ky popull ka aspiruar dhe kërkon që të realizojë në Shqipëri. E qartë, për ta bërë gjithë këtë, opozita duhet të jetë e bashkuar, ambasador, apo jo? Ndërkohë, numrat nuk flasin në favorin tuaj. Agron Çelaj e të kurri ish Lëvizjen Socialiste për Integrim. Një votë më pak që rreshtohet nga krau Majtas. Ju duhet të forconi pozitat aktualisht, por ju ndodhe kundërta, bashkë me përçarjen që ndodhet brenda PD-s. Shiko, është tjetër filozofi. Partia e Lirisë e ka tejkaluar momentin e krijimit edhe LSI-ja. Nuk është çështje numrash, nuk është çështje e rotacionit pushtetit që ne të mendojmë se si mund të krijojmë një koalicion. Partia e Lirisë ka dalë si një alternativë për shpëtimin kombëtar dhe është futur në një front të përbashkët me Partinë Demokratike të vërtetë. Ne po shikojmë që ka shumë interferenca që nuk ndodhin asnjë vend të botës. Keni parë në njerë, Marcela, që partit e opozitës të dirigjohen me vendime nga gjukata, me vendime nga kryeministri shqiptar, kur do ai që t'i bëj, ose t'i kaloj, ja, se kush përfaqëson. Sot, për shembull, grupimi Ali Bejaj është tërhequr. Sot grupimi Ali Bejaj është tërhequr nga ankimimi që ka bërë në gjykatë. Ambasador, ndërkohë, të lutem, duhet të bëj vetëm një parantesë shumë të shkurtër për të dalë pikërisht tek ajo çfarë Partia e Lirisë ka si synim, shpëtimin kombëtar. Më 6 marsin e kaluar të zgjedhjeve të pjesëshme lokale, le të themi LSI-ja Sokohe pa u bërë ende Partia e Lirisë, tregoi që mund të ishte një ombrell shpëtimi për Partinë Demokratike. Nëse deri më 14 maj gjykata vendos të mos flas, duke e mbajtur aktualisht të vulën zoti Ali Bejaj dhe grupimi i tij, a do të jetë sërish një ombrell shpëtimi Partia e Lirisë për grupimin e zotit Berisha, për atë Parti Demokratike për cilën përfaqëson pikërisht kryedemokrati? Nuk mendoj që të arrijë çmenduria deri në këtë fazë, domethënë manipulimet. Por gjithsesi ju do të ishit krah hapur për ta planuar këtë? Shiko, ne kemi treguar që ne jemi bashkëpunues sepse ne besojmë për të ardhmen e Shqipërisë dhe ne duam që opozita të bashkohet për të arritur këtë qëllim, dhe ne nuk ka asnjë pengesë që mund të bëjë jo një aleati, por edhe gjithë aleatëve të tjerë të cilët bashkohen në këtë front. Së dyti,
Unë mendoj që nuk është çështje e numrash, edhe personash të cilët pretendojnë që në bazë të bizneseve tyre kanë numra të politikës shqiptare. Ajo që ka sjell sot partia e Lirisë. Mirë, tani zoti Nesho, të lutem, sepse këtë biznesin e keni pasur për shumë vite, jo kur delte dera të themi që sot ishte për biznes, nuk ishte për politikë, nuk ishte për qytetarët e tjerë e tjerë. Jo, jo. Pra, këtë person, këtë deputet e keni mbajtur në gjirin tuaj. Unë nuk i akuzoj këta njerëz që cilët ndryshojnë, për arsye se presioni është tepër i madh. Këtu u shkapu shteti, këtu u shkapu çdo gjë që bëhet. Kjo është diçka tjetër, pastaj që sigurisht ha debat. Para se të sakrifikojnë veten e tyre, ndoshta bëjnë dëshpërimisht të pabërën atë që dalin jashtë vetvetes, të mohojnë vetvetën e tyre. Dhe kjo nuk është për të marrë me individët, këtu është për të marrë me regjimin. Dhe ne mendojmë që ky regjim jo vetëm ka mbaruar atë misionin, që kene ti, po që mision zeza se s'ka realizuar asë një gjë, vetëm vjedhjen e këti popullu ka realizuar, pa ndaj se quajt asë mision edhe jo me drejt. Mendova që nisët për ta thënë atë term, po që se si. Por jo kishe drejt se dhe unë drejt asaj do të tentoja, por e pashë... Misioni pa mundur atëre i qeverisë. Jo i pa mundur, misioni dështuar që me ardhjen e kësaj klike, e cila ka ardhur në pushtet vetëm për ta rjekur të popull. Nuk ka lënë asë një gjë, ka shkatruar që nga politika jashtme e politikën e brëshme, do dhe në qo se ka patur në historinë 100 vjeçare e ca të shteti shqiptar, një regjim që ka shkatruar Shqipërinë është pikërisht ky regjim. Edhe për të duhet jemi të qartë, shumë të qartë, dhe për ne prandaj themi që 2023 është dhe duhet jetë një pikë kthese, ku të gjithë qytetarët, pavarësisht nga presioni, pavarësisht nga mënyra se si ka vepruar kjo majorancë, e cila tentuar edhe ta blej votën, edhe të bëj presion në përmjet patronazhistëve, në përmjet njerëzve që kontrollojnë edhe bukën e gojës, të vendosin njerë për të ardhmen e tyre dhe të gjithë në qoftë se votojnë kundër regjimit, asë gjësë ka se qartë bënë, sepse ai manipuloj 5% të votave, e ka mekanizmi për të bërë, ka grupet e ti klienteliste dhe patronazhiste që mund bëj ato ndryshimet që i realizojnë. Mirë pra, po kjo ju vën ju, zoti Nesho, për balë një përgjegjësie për të bërë sytë katër në zgjedhjet e ardhshme. Të votoj në një moment të caktuar një jot të madhe, ky regjim do të bjerë dhe kjo është ardhmja e këtij regjimi. Është okay. Mirë, le të shpresojmë që më shumë se sa viti ndryshimit 2023 të jetë edhe viti shpresës edhe i kthesës, sikurse e thoni ju, për gjithë shqiptarët, sidomos të gjejnë mirëqenien e tyre këtu në Shqipëri dhe jo duke ikur me atë çfarë nisëm edhe në nisjet e frontline-it të sotëm ambasador, me ikën me gomone, për cilën dhe vetë ambasada britanike thotë që mund të humbasin jetën dhe sigurisht janë në zhvillime shumë të trishta për nisjen e një viti të ri. Shpresojmë që politika të jetë pak më ndërgjegjësuar, apo jo? Patjetër. Zoti Nesho, ju falenderoj që ishit në frontline edhe sonte. Falenderit shumë, emision shumë i këndshëm dhe jam gati të vi gjithmonë. Kënaqësia është e gjitha jona gjithmonë. Faleminderit. Mirupafsh. Mirë, faleminderit dhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët.